Dirë në datën 7 nëntor është afati përfitimit të akteve të marrjes të tokës në Pronesi, nga fermerët që për arsye të ndryshme nuk ishin pajisur me këto akte në vitet 1991-1992. Ky është saktësuar në ligjin për përfundimin e proceseve kalimtare të Pronesisë, miratuar në maj të këtij viti. Secili fermer që nuk e ka marrë këtë akt, duhet të aplikoj pranë zyrave me një ndales të bashkisë së Shkodrës, thot drejtori i bujqësisë Alban Sekja, duke paraqitur disa dokumente. A është për të gjithë ato, ka afat për gjithë ato ferm familje bujqësore të cilat për një arsye ose një tjetër nuk janë pajis me aktin e marrjes tokës në pronësi, mund ose nuk janë pajis fare me akt, ose mund ta kenë në përdorim. Ky ligj përcakton një afat deri me 7 nanor të këtij viti për aplikime. Dokumentat kryesore janë dy dokumenta shumë e thjeshtë, akt në plan relevimi i pasunisë pretendume dhe certifikata familjare 1-8-91. Nga ky ligj përfitojnë ata fermerë që toka e tyre përfshihet brenda disa kritereve që janë të jetë përdorues faktik i tokës bujqësore, toka bujqësore të mos jetë në pronësi të tretëve, të mos jetë objekti formave të kompensimeve fizike të ndryshme, të mos kenë ndërtime po alenje ose për përjashtohen ato sipërfaqe të cilat kanë ndërtime po alenje si të vetë personit apo po të tretëve, si dhe veprat infrastrukturës publike dhe trojet përjashtohen këtu. Deri tani nga Bashkia e Shkodrës janë përcjellë Agjencisë Shtetërore të Kadastrës mbi 400 aplikime. Bashkia e Shkodrës me dalë me hyrjen në fuqi të këtij ligjit, konform neneve të këtij ligjit, ka përcjellë deri tani rreth 400 praktika, domethënë për një periudhë 4 mujore, rreth 400 praktika pranë zyrave të Agjencisë Shtetërore të Kadastrës Shkodër për vjen procedurës më tejshme. Dokumentacioni i aplikimit të fermerëve dërgohet zyrtarisht në Agjencinë Shtetërore të Kadastrës nga Bashkia. Pas shqyrtimit, fermeri pajiset me aktin e marrjes së tokës në pronësi dhe në vazhdim aplikon për të marrë tapin, dokumentin përfundimtar që e bën pronar të tokës sipas ligjit 7501.